Një ditë më parë në shtëpinë e Big Brother VIP 3 u dërguar një dron nga fansat e çiftit Kara Louise me shkrimin "Një vit nga puthja më e bukur në botë". Sot disa nga banorët aktual të shtëpisë së famshme, teksa po qëndronin në verandë po bisedonin për lojtarin e vitit të kaluar. Meriteu një shpresë se lojtar si ai nuk ka. Louise ka qenë lezeti dhe nuk përsëritet më. Louise është real. Dërsa Isli e përshkoi Louisin si gjeni dhe gjeniu është vetëm një. Kujtojmë se deri tani, veç Kazit asnjë nga banorët aktual nuk ka folur për Louisin si personazhin më i lakuar ndonjëherë në mediat shqiptare dhe rekordet të cilat u arritën vetëm gjatë qëndrimit të izoluar në reality show në edicionit të kaluar. Ndonse në portale lojën e Julian Detës e krahasojnë me atë të Louisillit, fansat e këngëtarit kurse si nuk e pranojnë këtë krahasim, pasi Louisi është i pakrahasueshëm. Dhe sa aktualisht në shtëpinë Big Brother VIP 3, akoma nuk është identifikuar një lider.